Tubu ila Allahi taubetan nasuha. Pëndohuni dhe ka Allahu me taubetun nasuh. Qka është e taubetun nasuh? Këtë taube e cila përmendet të këtë ajet, e që nga njerë themi pëndim shumë i sinqert. A shumë e vërtet se i përgjigjet fjala pëndim shumë i sinqert. Mirë po, apo e kuptojmë? Sigurisht jo sa duhet. Për arsye se edhe ai pëndimi, o tubu ilallahi gjemian e juhel mu'minun e laallekum të flihun e kemi përmen në dersin e kalum. Pëndohni të gjithë, jo besimtar të Allahu, nëse doni me qenë të shpëtun, edhe ai du të me qeni sinqert. Nuk ka pëndim të bëjë njeriu pëndim e të mos jeti sinqert. Do më thonë, gjdo pëndim është i sinqert. Mirë për të ubetën nësuh, është një diçka shumë maj madhë se sa i sinqert, edhe pse ndoshta nëse ndalimi të kuptimi i fjales nësuh, e vrejmë se vjen prej një folje, e cila është prej tri shkronjeve, nun, sad, ha, nasa, ha. E ka kuptimin e sinceritetit, e ka kuptimin e pastërtis, e ka kuptimin e dlirësis, e ka kuptimin e asaj që bën dobi, edhe në basë saj vim përfundim se pëndimi më i mirë, më i vlefshmi, shkalla më e lartë, mbi të cilin nuk mundet dikush me thonë se unë e kom bën pëndim më të mirë, se sa që kjo që Allah Azogel po e kërkom prej neve në ajetin e 8 të surës e Tahrim, është pëndimi i cili vërtet pas cilit nuk ka më arsye njeriun me e brejt në dërgjegje. Edhe nëse themi hipotetikisht, edhe nëse i ka bo kretë krimet e dunjas, nëse skalon sen të zezë pa bo njetën e ti, kur të bon që të pëndimin, të u betër nësuh, nuk ka më arsye me ndi vetën keqë. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka kualifiku pëndimin e dikujt, që ka thonë se është pëndu me një pëndim, i cili, sikur ti ishte e mundun, me o nda që atë pëndim 70 banorëve të Medinës, që kishme bo? Krejt kishme i përtheku. Qa që i gjanër, satanë, këshin me pas mëndësi, me ustrehunën te. Të gjithë këshin me pas mëndësi, me marë prej ti edhe me o nda të knaqën. Që kjo është pëndimi i sinqertë? Që kjo është pa i pëndimi për cilin ka thonë Omer ibn al-Khattabi edhe Ubej ibn Ka'bi, dy sahabët një orë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Omeri, ton e dim se kush është Omeri. Një njeri i madh, një burr, një dietar, një njeri me çndrime, po edhe Ubej ibn Ka'bi ka qenë gjithashtu një burr i madh, edhe njëri prej dietarëve të sahabeve. E këta kanë thonë se at-taubatun nasuh an yatuba min adh-dhanb thumma la ya'udu ilayh kama la ya'udu labanu ila ad-dira. Pëndimin e sinqert, thot njeriu, do të me përjetu qasisoj. Sa që me vendos, mos me u këthy më kur në atë mëkat cilin e ka ba. Për para se, do të më jacit vetit kusht. Nëse qumshti, këthehet në gji, edhe në kom me u këthy në atë mëkat. A është e mundën dhe njerë qumshti, masit këtë dalë për gjinit me u këthy. E pa mundën është. Qashtu, do më thonë, do të muslimani me u pëndu edhe që kjo është pëndimi i sinqert. Ndërsa, hala ma konkret se kjo e ka thonë Muhammed ibn Ka'b al-Quradhi, njëri prej tabiinëve, ka thonë pëndimin e sinqert e formojnë katër gjona. E para, istigfari me gjuhë. Do thonë, kur të na vije keq, kur të vendosim me u largu prej asaj vepre, kur të vendosim mos me përsërit ma, kështu me radhe, atër çka bëjmë? Themi estagfirullah, o Allah na falë. Do thonë, e angazhojmë, e mobilizojmë gjuhën tonë në kërkim falje. E dyta, el itla bil abdan. Fizikisht, me i bojkotu ato vepra 100%. Nuk ka ma, as komba jon, as dora jon, as syni, as veshje, as kurgjafi, do thonë, prej qenje son, me pas kontakt me ato vepra prej cilave po pendohemi. E treta, me zemër, edhe zemrën tash duhet me angazhu. Do thotë gjuhën e angazhum. Ato çka duket e angazhum. E dyta, e treta angazhojmë zemrën, që zemra me mbet kujdestare. Edhe përgjegjëse, që kur mos me e lën trupin më me rshqit,
sikur se garshit në të kaluman. Kur ma mos me leju zemra që ai njeri me u kthy në ato mkate edhe e katërta që është shumë interesante. Unë e shumë shpesh e përmendi. Edhe mendoj se është parakusht për diken që vërtet pendimi i ti me qeni sinqert. Ose ma mirë me thonë, është parakusht që pendimi i ti me qeni sukseshën edhe efikas, thot me u largu prej shosnis të keqe. Në më thonë, nëse e shojim një njeri ka bot të ube, ose ai pretendon se ka bot të ube. Edhe për një mend, i kalon vepra të këqia, ka bo i stikfar, ka bo ato, mirë po e shojim se prap po shosnohet me shosnit keqe, që ati njeriu, ne i themi, pendimi jëtë, inshallah është në regull të Allah, nuk është maj mire. Edhe pendimi jëtë, për me qenë hala maj mirë, edhe për me priti që vërtet, ja pa hajrin ati pendimi, përveç tjera është dush me e plëcu edhe këtë kusht, me ndru shosrin. Për arsye se shosria janë ata cilët njeriun e shtin me bot diçka. Gjithmon njeriu, do të thonë, kurban, qoft mirë, apo keq është në ndikimin e rrethit. Pak rallëherë ndodh që njeriu me bot diçka me vetë iniciativë. Në shumë të rasteve, po them, ndodhi ndikun prej rrethit, qoft për mirë, qoft për keq. Ti që jeson të këtu, sigurisht herën e parë dikush të ka marrë për kraj, hajde shkojmë në xhami, ose hajde shkojmë në ders, ose hajde çështu në nej, ose kështu me radhë. Ka ndiku dikush te ti. Ose ai tjetri i cili ka shku atje ku s'do të më shku, edhe atë dikush e ka kap për kraj, ose sefti ja ka ofruar një cigare, ose sefti ja ka ofruar një pije, ose sefti i ka thonë hajde shkojmë në farë vendi se ka kështu edhe kështu. Domethënë, ç'kjo është ndikimi i shosnisë. Andaj kur don njeriu me e ndru mënyrën e të jetumit, nuk ka mundësi me e bo një gjatë tjilë përderi sa nuk e ndronë shosnin. Alternativa e vetme e shosris e cilat ka qu në gjynahe është shosnia e mirë. Në thonë shosrin e qarqis edhe të kafijqit edhe të diskotekës edhe ku e dihën se qkafit dush me ndru me shosrin e gjamis edhe të dersit edhe të ligjeratës edhe të mësimit edhe të provimit edhe të studimeve edhe kështu me radhë. Kur të bëjsh qëto, atër dije se me emër të Allahut edhe me lejen e ti, pendimi jëtë ka me qenë ashtu si duhet. Ibnul Qayyimi, Allahu e mëshiroft, e ka dhonë gjithashtu një përshkrim, se qysh arrijet, jemi të folë për pendimin kulminant, nuk jemi të folë për atë pendimin e thjesht, nuk jemi të folë, se si jemi të dashtë me e synu thjesht një falje më katësh edhe u kry mua beti, ose një farë mënyre, një pastrim prej mkatit, pas cilit hala kamena gëry diska mbranda, kamena brejt një ndërgjegje, jo, po dojmë diska ma shumë se kja, po dojmë fali mkatësh, po dojmë edhe në gjennet me shku. E për me arritë qëto Allah Azzevajal, po thotë nëse doni, bonini të ubetën në suhë, do thonë pendim, sinqert, kristal, të kfjell, të kulum, pashibla, pa kur farë të mete, nga se, vetëm gjanat e mira edhe patmeta, Allah Azzevajal i pranon, e kur që ky pendim të pranohet, atëherë ma e kemi realizuat atë fitoren e dyfisht, edhe jemi pastru prej mkateve, po edhe kemi siguru, do më thonë, statusin për me shku atje ku podojmë me shku. E lidhër me këtë thot Ibnul Qayyimi, Allah e mëshiroft, e nëshu fit të ubeti e të dhammen thelathet e shja. Thot sinceriteti, ose kulminacioni i tëvbës i përfshin tri gjana. E para, qëto tash Ibnul Qayyimi, Allah e mëshiroft, po e ndryshon një gja, gjithashtu është interesante. Thot e para, pendimi jëtë, nëse dënë me qeni sinqert, du të me i përfshin të gjitha mëkatet që i ke bo. Ne praktikisht po them, shpesher ndodhë që të pendohemi. Për arsye se shpesher gabojmë, edhe shqyqyrë që Allah Azzevajal nuk i ka mbyllë derën e teubës edhe të pendimin. Mirë po kryesisht, kur na duket vetja se jena në regull, e masanej duke qenë në regull, e bojmë një mkat, ose një gabim, ose një qka do qoftë, e bojmë teubën për atë mkat. Ndërsa Ibnul Qayyimi po thotë ma mirë se kjo, është që njeri u sartë ban teubë, me bo teubë për të gjitha mkatët. Po o Zotë krejt që ka kom bo deri sot falmi. O Zotë, për krejt që ka kom bo deri stash po pendona. Edhe po vendosi të gjitha ato, kur gjomës me përsërit për i tyne. Edhe po më vjen keq për të gjitha ato që i kom bo e kështu mera. Do thonë, pendimi i sinqert, po u dashka me i përfshit të gjitha mëkatet cilat paraprakisht janë vepru. E dyta, me krejt qenjen,
njëriju me vendos, me mobilizu këtë qenjën e vetë, edhe zemrën, edhe mendjen, edhe idet, edhe gjuhën, edhe gjymtyr, krejt që ka ka, me i mobilizu, për me qenë pendimi i ti sa ma i sakt edhe sa ma i qëllum. E treta, me u mundu që me e bo pendimin shumë të pastër, shumë të kullum, me e filtru, me e kalu, me e kapërcy, në për shumë filtera, në mënyrë që kur del si produkt final, pendimi jonë, mos me pas aty, mos me pas në te hise për askend edhe për asgjë tjetër përveç se për Allahun Azza wa Jall. Qysh ndodhë që ke e treta? Njeriu nga njerë pendohet nga frika, nga njerë pendohet nga dëshira për me rujt autoritetin, nga njerë pendohet nga gjonat ndryshme, për shembull kriminelin kër e kapin edhe e lidhin edhe e qojnë burg, a i ndështë ta pendohet për punë që i ka bo, po s'pendohet për Allahën, po i vjen keq pëse që më kapën, o, që ako ka zërë, me pas ditë se i kësha bo qatë punë. Jo pëse Allahën nuk është i knaqën, jo pëse, mirë po, a i po e lidhë me diçka shumë të afërt, të kësaj dunjaje. Ose tjetëri thëtë vëlla me pas ditë që bohë në horë, me pas ditë që e marrin vesh të tonë se kësha bo filan gjunajnë, sa pëse më shkoj ftyra. Do thonë edhe kjo është pendim, po nuk është pendim për Allahën. Nuk është pendim, se pendim është kur njerit i vjen keq për diçka që ka bo. Po nuk është pendim për Allahun Azza wa Jall. Po çka? Pendimin kur njeri e bën për Allahun, do të më i harru krejt. Zotën, kur kam fol për sinqeritetin, se këto gjona tash lidhen ndërmjet vete, kur kam fol dietar për sinqeritetin, kam thonë sinqeriteti është që kur të bësh diçka me harru se po të kshyr dikush ose po të nin dikush ose po të shet dikush. Përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thot krejt që ka ka haroj, vetëm për Allahun kujdesu, respektivisht vetëm për që shka me qenë puna jote me Allahun, vetë që ato ta kish gajle edhe për qate brengosu. Andaj, nëse i plëcojmë këto tri kushte, pendimi me qenë për të gjitha mëkatet, me krejt qenjen, me ufut njerin në proces të pastrimit, edhe e treta, me e bo sa më të pastër, sa më të kthjellë, sa më të sinqert për Allahun Azza wa Jall, atëherë do të arrijmë se do të kuptojmë se e para lidhet me mëkatin, do të thon kushti i parë, lidhet me atë çka kemi punuar dhe për çfarë po dojmë me u pastru, e dyta lidhet me vetë personin që ka vepruar dhe e treta lidhet me atë ndaj kujt ose para kujt po dhon ti me shpreh pendimin tan ose para kujt po dhon me u pastru.